Unë mendoj që është koha për një republikë tjetër, pavarësisht se Lulzim Basha e ka hedhur idenë, po ideja ime nuk është ajo e Lulzimit, se derisa nuk flet për sistemin, nuk mendon që duhet në radhë parë duhet ndryshoj mënyra se si votohet, pra duhet hequr partitë politike nga po themi komisionet e votimit, siç tha Bozheku që konkurimi është i partive dhe nuk mund të ka një konflikt të hapur interesi midis atyre që votojnë dhe që numërojnë po ata që numërojnë votat, ashtu siç thonte Stalini. Që s'ka rëndësi se kush voton, ka rëndësi kush numëron votat. Kështu që kjo është përvoja dhe ky është sistemi. E dyta, duhet ndryshojë roli që kanë kryetarët e partisë në krimin e pasojave zgjedhjeve, në mënyrën e pushtetit që krijohet nga zgjedhjet. Duhet vendosë një ekuilibër më i mirë midis pushteteve, i cili mungon. Dhe kjo natyrisht duhet bërë, ka dhe shumë pika tjera, që s'kam se t'i hy këtu, por kjo duhet bërë, nuk bëhet dot nga partitë politike. Dy partitë politike, dhe kjo është kriza e vërtet, kanë prishur paktin. Sistemi që kemi është një pakt midis dy partive politike për të bashkë qeverisur. Një mënyrë ose një tjetër, ky pakt është prishur, duhet kaluar pa tjetër në zgjedhjet parakoshme. Pra, jam dakord me Zotin Maliki që thotë që ky është një sinjal i dhënë me qëllim apo pa qëllim edhe nga Presidenti e Republikës për të kaluar në zgjedhjet e parakoshme që duhen bërë në sezonën e vjeshtës bashkë me zgjedhjet vendore, por duhen bërë me një program që duhet dali nga burrat e Shqipërisë.